Emigrantët shqiptar që vinë në Shqipëri përmes portit të Vlorës thonë se çmimet e biletave janë të larta dhe kushtet në traget jo shumë të mira. Pas denoncimit të Ora News përmes një video amatore dërguar në redaksi nga vetë pasagjerët, ku shfaqen shumë prej tyre teksa flenë për tokë, sot udhëtarët pohojnë se ky është një realitet i përvitshëm. Ashtu ndodhe unë ndryshimin e tragedit sepse dhoma nuk ishte, ishin në zonë. Sa keni paguar biletin? 70 euro. 90 euro ku në autobus, se provoha që të vija me makinë, nuk mund të vija me makinë, se biletat janë shtrenjtë. Sa shtrenjtë? 70 euro personi, 80 euro makina, më thanë. E përballueshme? Jo. Për një familje, jo. Në këto raste, për një familje, mund të bëtë në një skonto. Ushtrinë, si gjithmonë, edhe një transport që kishin këta për në ndimuar, nuk arritën do të në bëni, sepse nuk më bajtë në radhën. Nuk lëshon korsinë e këthimit. Nuk ka pasur dhoma që njerëzit që ndrenë? Dhoma ka patur, po me nivele të ullëta. Sa keni paguar biletën? 320, 4 vete. Ata shtojnë si biletat janë të shtrenjta dhe kushtet nuk janë optimale. Ka pasur një video të publikuar pak ditë më parë ku njerëzit që ndronin të shtrirë në dushëme, ishte njëta situatë? Ajo është shumë e përdiqme, që ne rrim në një ambient shumë të ndyrë brenda. Edhe pagesa shumë e lartë. Sa keni paguar biletën? 120 euro. Për atë që kemi paguar shumë jashtë njerëzore. Marrin jashtë ngarkese dhe banjot jashtë higjine ke. Do ta zinit pra portin e Vlorës? Jo, do ikim na dursi. Nga që kishte fluks të madh, siç dihet, gjithmonë ka vështirësi. Mirë kemi ardhur. Sa keni paguar biletën? Unë kam marrë me autobus. Keni paguar më lirë se pjesa tjetër? Pa tjetër. 4 vetë, 2 fëmijë ishim, 320 euro, 2 dhoma dyshe pa banjë. Shtrend? Shtrend dhe pa banjë, më gjitha s'kishe dhoma me banjë. Të kontaktuar nga Ora News, administrator të tragetit që bën linjën Vlorë Brindizi, thonë se nuk imbarkojnë jashtë kapacitetit dhe janë vetë pasagjerët që zgjedhin të flenë në dyshemen e mjetit lundrues. Si pas tyre, vetëm në fundjavë bëhen dy tragete që bën linjën Vlorë Brindizi dhe Anasjeltas, për shkak të fluksit të lartë. Një ditë më parë, Ora News publikoi një video dërguar nga një prej pasagjerëve që tonin nga Brindizi në Vlorë, ku shfaqeshin 10 persona në traget teksa flinin të shtrirë për tokë.